Abdel Fattah al-Sisi është presidenti i ri i Egjiptit. Një fitore e paralajmëruar, ajo e ish generalit dhe ish ministrit të mbrojtjes, që triumfon duke u bazuar dhe në exit pollet e para. Pas mbylljes së qendrave të votimit, të dhënat e para flasin për një fitore plebishitare me mbi 95% të votave. Sfiduesi i tij vetëm Hamdin Sabahi mbetet në kuotën e më pak se 5% të votave. Rezultatet përfundimtare pritet të bëhen publike më 5 qershor. Pjesëmarrja në votime sipas burimeve të Komisionit të Lartë Elektoral nuk ka kaluar shifrën e 40% me 21 milion votues. Bojkotimi këtyre zgjedhjeve presidenciale të dytat për vendin kanë qenë masiv dhe pse tashmë presidenti i ri Al-Sisi më shumë se një heru ka bërë apel bashkëqytetarëve të tij që të shkojnë të votojnë në masë për të plotësuar procesin e nisur verën e kaluar me rrëzimin nga pushteti të ish presidentit Mohamed Morsi, i cili aktualisht ndodhet në Burg.